përshëndetje. Mjesditën e sotme rreth orës 14:15 në lagjin Rapisht në qytetin Elbasanit ka patur të shtënë me armë zjarri dhe banorët e kësaj lagje kanë sinjalizuar policinë lokale për ngjarjen. Të shtënat me armë zjarri fillimisht janë raportuar nga banorët e kësaj lagje dhe policia më njëherë ka shkuar në operacion duke organizuar kontrole të insishme dhe verifikime në lagjen ku thuajse kishte ndodhur ngjarja. Pas rreth 30 minutash, policia ka arritur të identifikojë autorin e kësaj ngjarje, i cili është 45-vjeçar i njohur me emrin Arjan Ruvina, i cili është shoqëruar në polici. Nga të dhënat paraprake, sipas burimeve zyrtare, thuhet se autori ka qelluar në ajër me Kalashnikov pas një konflikti familjar dhe fatmirësisht nuk ka pas të lënduar. Sipas komunikatës së policisë, citoj, në vijim të një informacioni paraprak pas kontrollit të njësishëm territorit të bërë nga shërbimet e policisë, në zonën ku ishte bërë telefonata, si dhe pas informacionet marrë në rrugë operative, policia ka bërë të mundur identifikimin dhe shoqërimin e autorit dyshuar që ka qelluar me armë zjarri në ajër pas një konflikti familjar. 45-vjeçari Arjan Ruvina, sipas burimeve zyrtare, është shoqëruar në polici për veprimet më peshme, si dhe është sekuestruar, edhe arma e zjarrit Kalashnikov ka njoftuar policia. Ndërkaq, burime zyrtare bën me dije se 45-vjeçari ka qenë në gjendje të rënduar nga përdorimi i alkoolit dhe nuk janë ende të qarta rrethanat e konfliktit me pjesëtarët e familjes dhe si pasoj e të shtënave, fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Në vëndin e njarjes, si pas policis janë gjetur edhe tre gëzhonja si pasoj e qitjes të bërë marë në zjarit tip Kalashnikov. Në kuptoj. Faleminderit Fatmir. Faleminderit për ju.